Shqipëria ka një traditë miravjeçare të prodhimit të verës, fal pozicionit gjeografik, numrit të ditëve me diell, tokës pjellore dhe varieteteve autoktone. Në Shqipëri ka potencial të zhvillohet një industri konkurruese në rajon dhe më gjerë. Aktualisht prodhuesit shqiptar operojnë në një treg të vështirë të gjunjëzuar prej verave të importit. Në këtë kuadër, shoqata e somelierëve ka ndërmarrë në disa bashki të vendit me Shtyrë dhe Pogradecin një tur për të promovuar dhe mbështetur industrinë Made in Albania. Dashamir Elezi, presidenti i shoqatës së somelierëve shqiptar, falenderon bashkin Pogradec për këtë promovim dyditor. Në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit dhe gjithashtu dhe me disa bashki, organizata shqiptare e somelierisë po zhvillon një lloj promovimi të markës Made in Albania. Përsa i përket verave dhe rakis. Pra, projekti që ne kemi nisur është vera tradita shqiptare, qoftë në verë, qoftë në raki. Dhe në fakt, ne kemi zgjedhur pikërisht këtë periudhë për të bërë, për të pasur një impakt të caktuar të produktit, duke pasur parasysh edhe fluksin e turistave që aktualisht kanë Shqipëri.